Euroactiv zbulon planet e mëdha që po përgatit SBA-ja në Ballkanin Perëndimor. Pra në këtë mes priten lajme të mira për Shqipërinë. Me zgjerimin e Bashkimit Evropian të rikthyer në agjendën politike, Perëndimi ka një mundësi për të ringjallur politikën e tij ndaj Ballkanit Perëndimor dhe për të arritur këtë qëllim, Shtetet e Bashkuara pritet të marrin një udhëheqje më të madhe duke avokuar për një proces gradual pranimi dhe të intensifikojnë përpjekjet e tyre për të reduktuar tensionet brenda vendit, thuhet në analizën e publikuar nga Euroactiv. Studiues në programin e sigurisë transatlantike të organizuar nga Qendra për një siguri të re amerikane, kujtojnë se ky qershor shënon 20 vjet nga samiti në Selanik në 2003-shin, në të cilin liderët e BE-s deklaruan se ardhmja e Ballkanit është brenda Bashkimit Evropian. Megjithatë, dy dekada më vonë antarësimi në BE për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor përveç Kroacisë mbetet i pakafshëm, ndërsa rajoni lufton për të kapërcyer tensionet e vazhdueshme etnike dhe për të zbatuar reformat e nevojshme për pranim, shkruajnë ata për Euroactiv. Sipas mendimit të tyre, tani i takon Perëndimit të marrë iniciativën dhe të përfitojë nga momenti kur BE-ja po merret sërish me çështjen e zgjerimit për shkak të pushtimit rus të Ukrainës dhe për të përfituar nga kjo, e ripërtërir vrullin gjeopolitik, një udhëheqje më e madhe nga Shtetet e Bashkuara shtelësore. Ata argumentojnë se plani i madh i shpejtë i Washingtonit për ta integruar Ballkanin Perëndimor në BE tani do të lejojë që Bashkimi Evropian të marrë përgjegjësinë kryesore për Ballkanin dhe të udhëheqë pa ndihmën e SBA-s në të ardhmen. Locker dhe Taylor deklarojnë se në përgjigje të konfliktit që shpërtheu gjerësisht pas shpërbërjes së Jugosllavisë në vitin 1991, ish-ministri i jashtëm i Luksemburgut Jacques Poz deklaroi më pas se ishte ora e Evropës jo amerikanëve, duke shpresuar të inkurajoj Bashkimin Evropian që të marrë drejtimin në fqinjësinë e tij. Megjithatë, ky vizion nuk u materializua kurrë dhe pasi përpjekjet evropiane dështuan, Shtetet e Bashkuara, megjithatë hezitimi fillestar për t'u angazhuar, morën një rol dominues në rajon. Mënyra më e mirë për të siguruar këtë stabilitet është antarësimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, theksojnë ata dhe sipas tyre, megjithse mund të duket se zgjerimi i BE-s është një çështje që duhet ta zgjidhë Brukseli, Shtetet e Bashkuara kanë një aksion të rëndësishëm në procesin e zgjerimit. Përveç reduktimit të rrezikut të konfliktit, integrimi më i madh në Bashkimin Evropian do të ndihmojë në nxitjen e prosperitetit, konsolidimin e demokracisë dhe frenimin e ndikimit rus në rajon. Një zgjerim i suksesshëm do të forcojë gjithashtu pozicionin gjeopolitik të BE-s, duke bërë atë një partner më me ndikim të Shteteve të Bashkuara. Për më tepër, kur Ballkani Perëndimor të konsolidohet brenda BE-s, Washingtoni më në fund mund të shlirohet nga roli i saj si ndërmjetës i pushtetit në rajon, thon ata. Ata më tej shtojnë se deri atëherë është e nevojshme pjesëmarrje e SBA-s. Ndërsa rrethimi i presidentit serb Aleksandar Vučić midis Perëndimit dhe Rusisë është një pengesë imponuese për stabilitetin rajonal, pushtimi i Moskës në Ukrainë ka hapur një dritare mundësish, thon ata. Në këtë drejtim ata sugjerojnë që Washingtoni të ofrojë miratimin e fondeve shtesë kur të rifillojnë negociatat për normalizimin dhe të kërcënojnë me sanksione nëse Beogradi hejdor nga detyrimi i tij, siç bëri duke bllokuar përpjekjet e Kosovës për t'u antarësuar në Këshillin e Evropës. Një kërcënim i tillë mund të koordinohet me BE-n dhe duhet të synojë elitën serbe. Ngjashëm me sanksionet e SBA-s që u vendosën vitin e kaluar kundër Milorad Dodik në Bosnjë dhe Hercegovinë, si dhe grupe të krautë të djathtë ekstrem të lidhur me Rusinë.